Bazditeve, takohenim, pinim një kafe, apo rinim dhe buz trotuareve, duke biseduar një bazdite, Adela kalon, ishte së bashku me babaj, tjale, dhe unë pys, njëri nga shokot akoma nuk isha ardhur, e pys, i them, e njef të vajzën, me shumë siguri, tha, e po më tha, unë e njof, tha, shumë gocë e mirë, tha, po është e fejuar. Mua nuk më duk bindëse pasi mënyra se si ishim parë ndrimi i telefonit nuk më duke as pak fakt bindës për një portret si Adeles. Më pas vjen shoku i dytë akoma më kompetent si i pari dhe ai sqaron situatën, thotë jo, thotë, është shoqja e vet që është e fejuar. Adela thotë